Mirëmëngjes, jam avukati Fabio Lo Scherbo dhe kjo është një episod i ri i podcastit e drejta e emigracionit. Sot trajtojmë një problem praktik shumë të shpeshtë, refuzimin e konvertimit të legjes së qendrimit në legje për punë të varur për shkak të një dënimi penal të mëparshëm. Kjo çështje është sqaruar nga Gjykata Administrative Rajonale e Emilia-Romagjes, seksioni i parë, me vendimin numër 0561 të vitit 2025 të dhënën e dhjetor 2025. Gjykata ka theksuar se në prani të një dënimi përfundimtar për vepra penale që lidhen me lëndët narkotike në format e tyre më të rënda, veçanërisht ato të parashikuara nga Neni 33 paragrafi 1 bis i dekretit presidencial 309 të vitit 1990, ekziston një shkak automatik pengues për lëshimin ose konvertimin e legjes së qendrimit për arsye pune. Në këto raste nuk ka në rëndësi as pezullimi i dënimit, as rrethanat lehtësuese, as koha e kaluar nga dënimi. Administrata zbaton në mënyrë të detyrueshme në 4 paragrafi 3 dhe 5 të tekstit unik për emigracionin, e vetmja hapësirë e mundshme për vlerësim diskrecional lidhet me praninë e lidhjeve familjare efektive dhe aktuale në Itali. Vetëm në prani të një njësie familjare reale, të provuar dhe jo thjesht të deklaruar formalisht, administrata është e detyruar të kryejë një balancim midis rrezikshmërisë shoqërore dhe mbrojtjes së jetës familjare, edhe në dritën e nenit të Konventës Evropiane për të drejtat e njeriut. Nëse këto lidhje nuk provohen ose rezultojnë të ndërprera, refuzimi bëhet në thelb i detyrueshëm. Problemi praktik pra është ky: shumë shtetas të huaj besojnë se një dënim i vuajtur ose i largët në kohë nuk ndikon me në rrugëtimin e tyre administrativ. Realiteti është ndryshe. Në fushën e legjeve të qendrimit për punë të varur, disa dënime mbeten gjë penguese e pakalueshme, pavarësisht nga rruga profesionale pasuese ose shkalla e integrimit shoqëror. Jam avukati Fabio Lo Scherbo. Faleminderit për dëgjimin dhe shihemi së shpejti në një episod të ri të podcastit e drejta e emigracionit.